Të nderuar bashkëqytetar, ju që jetoni në Delvin dhe ju që jetoni jashtë saj, në territorin e Shqipërisë, por edhe më tej. Ju falenderoj shumë që jeni pjesë e kësaj feste. Gjithashtu, dua të falenderoj përzemërsisht edhe deputetin e zonës Anila Dena, duke që emocioni dhe mua sot më ka përfshirë si asnjëherë tjetër. Si dhe zotin Ilija, i cili është përfaqësuesi i bashkimit Delvinjok, shoqatës sonë në Greqi, e cila na ka gjendur, na gjendur pranë në çdo kohë. Ne jemi këtu sot për të promovuar vlerat e qytetit tonë, për të promovuar artizanët tanë, mjeshtrit tanë, për të promovuar kulturën tonë. Kështu që kjo mbrëmje është e gjitha e Delvinës. Unë nuk dua të zgjatem shumë, dua t'ju uroj të kaloni sa më bukur sot, gëzuar festën dhe në gëzime dhe të mira të mbledhemi kur dojen. Po ja jap fjalën zonjës Anila. Shumë faleminderit, mi mbrëma të gjithëve, ta gëzoni festën edhe me këtë alegrinë e fëmijëve që janë bërë kaq bukur sot. Kështu e paqen të gjithë gëzimet në familjet e të gjithë delvinjotëve. Shumë faleminderit kryetare për mbajtjen e traditës në mënyrë të përhershme. Nga viti i kaluar ka më shumë njerëz, ka më shumë tenda, ka një autobus që duket i mrekullueshëm në promovim të traditës, të gjës dhe vlerës më të bukur që ne kemi. Sigurisht fjalat janë tepërta, ta gëzoni festën dhe pashim sa më shumë gëzime në jetën e gjithë shqiptarëve dhe delvinjotëve. Faleminderit. Të ndëruar bashkëqytetarë, Delvinjo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma nga Vetlindja. Një falënderim me veçantë shkon për të gjithë Në falenderim veçanë shkon për të gjithë tregëtarët, lektorët, fermerët, zëjtarët të qytetit tonë që me kontributin e tyre të veçanë po japin një lirë të veçanë këti panajiri. Pra ki që dhe qëllimi panajiri të Delvinës për të treguar vlerat të qytetit tonë, vlerat e Delvinës historike dhe kulturën tonë. Në emër të bashkimit Delvinjot, të gjithë emigrantëve të Athinës dhe të Greqisë, i uroj gëzuar festën, gëzuar panajirin Delvina 2018. Faleminderit. Të dashur bashkëqytetarë, unë nuk mund të lë pa përmendur edhe pjesëmarrjen e kryetarëve të bashkive fqinje të bashkisë sonë. Për të vetme në arsye si vetë, pasi së bashku ne kemi nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi në fushën e turizmit dhe kjo marrëveshje është ideuar fillimisht nga bashkia e Sarandës, bashkia e Finiqit dhe më pas bashkia Delvin dhe bashkia Konispol janë bashkën gjitur kësaj marrëveshjeje. Unë uroj shumë që kjo marrëveshje të ketë sukses dhe agroturizmi të lulëzoj në gjithë tre vendon, pasi nuk në mungon as talenti, as dëshira dhe as zeli për të kryer pun të mira. Gjithashtu, në kuadër të traditës të këti eventi, dua që të nderojmë sot me certifikata me njojeje, një pakit statyre që meritojnë të nderojnë në qytetin tonë. Kështu që do të fillojmë të shpërndajmë të certifikata në shenjë mirë njoje të kontributit që kanë dhënë për qytetin e Delvinës. Atëherë, certifikat mirë njoja e qytetit, Zotit Hamdi Ruçi, për kontributin e dhënë në qytetin e Delvinës, si edukatori denjë, mësuesi përkushtuar dhe trajneri talentuar i ekipit të basketbolit, në vitet 1977-1985, vite që e ngritën Delvinën në shkallët e suksesit në rang vendi. Mbetet kurdoherë krenaria e qytetit, ftojmë familjarët,
Certifikat mirënjohje qytetit për zotin Subi Mehmeti me motivacionin për humanizmin, për socmërinë, profesionalizmin, dashamirësinë e treguar në shërbim të banorëve të qytetit të Elvinës, si ndihmës mjek i talentuar qytetar i denj, shembulli të cilit ka shërbyer dhe të shërbej si modeli më i mirë që është ndjekur dhe të ndiqet në fushën e mjekësisë. Njoftojmë për certifikatën. Për shkak të kushteve jo të përshtatshme,